di kur do vijë, rob. Pyetje ero çuna për sa ditë banon, rob. Se nënë motër që është mësun tarë shoku, mi ishte bo kore sa e shqipte rob të motër të isha të vetë. S'kishe nevojë as ma prekës ma mërë ngoj. Ah, zoti mos ma kishte bo, zoti ris ma heqi prep riskun. Ku ku për mu rob të botra. A dikush ma di hallin e sa i mërzitim jam. Vetëm se të që janë se janë që të djem me mu qëtu. A di sa i stresum jam nëna mu, dhe mua bet në kësaj i bëj. Pa të ta kisha prish edhe ja për është funit, më kishe pi ata kohrat e kishin ardhur ato zakonet. Ngeli marak rob të motrat. Sa di pse? Nuk du t'i jap o shoku, unë kur shi kam qef ta kapi vetë, a kupton t'i jap vërmak vetë, më prishet kari. Sa ajo për shembull mund të bëj me mu sipër, ose mund të ma morën gojë, nuk prishe me më rëp shtëpi, e morën gojë gjithë orë, është kreta më në motër. Rëp të motra. Ik se qiva rëp dyja rëp pjell motra, qifsha familjen. Rëp, du t'i jap o shoku me forcë, aty t'i shi motra ta pompoj keq karin. Thanks for translation.